Pas 4 muesh negociata paketa 1.2 trilion dolar për infrastrukturën më në fund ka të premte në Kongres. Boat, Ndërsa paketa 1.9 trilion dolar për ekonomin duke të lënë në hares. Shpresonim që t'i kalonim të dy paketat sot. Fokus i kresori paketës ekonomike për vitin arqëm është shtë aspekti socialisaj, nda edhe kërkesa për një budget më të matë se 1.9 trilion dolar mbetet në fuqi. Disa antarë të kongresi duan më shumë sëqarima apo vlerësime të shifrave. Kjo është qështje kryesore dhe ne respektojmë kërkesën e tyre. I kënashur për këtë vot, pas shumë diskutime shme spalve u shprej dhe presidenti Amerikan, duke e cilësuar një fitore të administratës të ti. Dërgojë një paketën e infrastrukturës në truje zëntime, leti tregojmë botës se demokracia Amerikanë mund dhe do të qojë ekonomim për para.